Si qeverisë Kosovës, dhe jo vetëm qeverisë Kosovës, po parimi... Selmona mund ta ketë drejt. Parimi themelor, po edhe unë mund ta kem drejt, por asuna zoti Selmona se kena pronsin absolute mbi ato. Kemi mendimin ton politik mbi ato shka duhet veprot ose jo. Mbi veprimet politike, prandaj edhe jemi këtu. Gjithku, dikush, dikush në cilësi, po pikrin, sepse po, zoti Selmona... Për të balavaquar me Selmona, jo me Matoshin sëmë. Dhe një veprimi drejt si i tilë, veç që është kundërshtu nga edhe struktura në këtë rast bashkimit evropian, nuk bëhet ish drejt, a priori, në princip. Sepse, kur ndërmer hapa për me realizu ato që ka ti konsideron dhe e kine të drejtën tone, krejt legjitime për me realizu, sepse me ndonë ashtu dhe i bindun që është veprimi jutë politik i duhur, që të qënë drejt disa rezultateve që ti i pret për mu bo, ty të nëzjerë me rezultate të cilat tjetër kush i shep për një arsye apo tjetër politike në këtë razut i Selmonaj dhe partia që përfaqëson i shep si të gabuara, sepse ka shkaktuar masa e jo sankcione, sepse ta qarcojmë njëre për gjithmonë që... Selmonaj thotë është një qasje krizur e ka një të fort si deklarata, a është qasje krizur kjo e qeverisë? Po jo, unë besoj që deklarata atilo se është thisur. Për, a është i krisur dikush ajo, sepse jo, ka sa jemi... Jo, nuk ta dikush është përqasje, nuk e përmendi personin, përqasje. Po, mi dhe sa jemi, apostisja, mbi ato që ka dikush është i krisur, kur deklaron, s'po kërsnojmë, edhe mundimi për me e spinirat, që ka dosh me thonë zavendës kryeministri Bisimi, edhe është tendencë nga zoti Selmona, e kuptoj, po do me fitu pojena politik, o politikan këtu. Po aja, po ja qëllona jo, zoti Selmona, e është ta një tem tjetër, si pas mendimi tem. Sepse, kur thu ti sankcione dhe ki plot gojen sankcione, një logari që zoti Selmona do të bëj si politikan që edhe kërkon vot edhe besim qytetar, këtu është që na tani me edhim që bashkim evropian sankcione qëtë Rusis, edhe ato i ban me vendim të këshillit të presidenta, do në këtë rast këshillit të bashkimit evropian. Ndërsa masat ndaj Kosovës, si të tila, janë nga shërbimi jashtëm e asë, në këtë rast nga zyrja e zotit Borel, ku zëdhenë së zotit Stano, dhe si e til, janë masa vetanake, partikulare, të një shërbimi, të një degët komisionit e bashkimit evropian. Dhe po që e ceke me do më thënje kushtrim, kur e the ka një këndve shtrim, edhe nuk është këndve shtrim i kushtrim sadikut kë, apo vetëm i blerin gashit, është këndve shtrim i një spektrit të gjërë të vendimarzve, zoti Selmonaj, që të cilt e kontestojnë pikrisht këtë qasje të vakët bashkimit evropian, vetë se po muj, për i qesë masa, qofshin ato dhe pa drejta, se pas ka bot një shka që zbohet. A knena, qëndrimi politik i zotit Selmonaj dhe i LDK-s këtë ratë, është po aq i vakët sa i bashkimit evropian, masi ti ke bo një veprim të drejtë, po s'na ki pyt neve, se na e këna pos më shumë dëshirë me rrut një varë stabilokracia aty, e ti e që i kem ndërmor hapat, plus hapat që i ka ndërmor zotit Kurti, qeveria kosovare, nuk kanë qenë hapa a priori mi shkel drejtat kolektive qytetarve sërbë, me shkaktu dhunë, me bo probleme atje. Po, me realizu një të drejtë sovrane që e ka një shtetë. Qartë. Pra ndaj, këtu besoj që ndronë gabim mendimi politik, apo që ndrimi politik, i zoti Selmonaj, se përlidhen... Leta debatën, po Selmonaj ka drejtë të përgjigje, të urdhëro. Të një normalisht, unë nuk kam të qirtë bisedoj në nivelin që kemi arë këto dhe të ashtë e kemë qëlimin për me fitu do vota, Gashin, se kemi në zgjedhje? Po Gashin nuk është në zgjedhje, unë sot nuk kemi fushat zgjedhore, tri herë kam dalë në zgjedhje dhe kam marrë vota për me u zgjedhë deputet,